Klubi i Interit ka bërë sot zyrtar numrat e fanellave që do të mbajnë futbollistët e tij për edicionin 2026-2027. Dhe në këtë listë është përfshirë edhe emri i Kristjan Asllanit, ndonëse ai nuk bën pjesë në planet e Kristian Kivu te zikaltrit. Në listën e publikuar nga Interi, mesfushori i kombëtares shqiptare ka numrin 21, të njëjtin që ka mbajtur edhe dy sezone më parë, para se të largohej nga zikaltrit për të provuar një eksperiencë te Torino fillimisht e pastaj te Beshiktashi. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se Asllani do të mbetet pjesë e zikaltërve. Klubi po punon të gjejë një sistemim futbollistit në ditët e fundit të merkatos, por për momentin, i vetmi klub i interesuar seriozisht për të duket Monza, ku objektivi i vetëm për të cilin Asllani do të luftojë është mbijetesa në elitë. Si për ironi të fatit, ndeshja e parë e Serisë A vendos Interin pikërisht përballë Monzës. Trabzonspori i Ernest Muçit katranosi gjithçka në duelin e parë play-off të Ligës së Europës, teksa u mposht në shtëpi nga Ferencvaros me rezultatin 0-1. Goli i Zachariassen në minutën e 17 vendosi sfidën, ndërkohë që trajneri Fatih Teke vendosi të hidhte në fushë edhe Ernest Muçin, edhe pse ky i fundit nuk është rikuperuar plotësisht, duke rrezikuar. Futbollisti i kombëtares shqiptare u aktivizua në minutën e 64 të sfidës në vend të Saviolos, por pa mundur të gjente rrugën e rrjetës. Në minutën e 11+6, turqit mbeten edhe me 10 lojtarë, teksa Nua Y u ndëshkua me karton të kuq. Muçi u përfshi në punë graduale me grupin dhe nuk pritej që të merrte minuta në ndeshjen e djeshme, gjithsesi, trajneri vendosi ta sakrifikonte shqiptarin. Trajneri i kombëtares, Rolando Maran, ka filluar të punojë për të përgatitur grumbullimin e parë të kuqezinjve për Ligën e Kombeve, në fund të muajit shtator. Dhe meqë bëhet fjalë për një turne në teori dytësor, mund të ketë edhe eksperimente në këtë listë. Ndaj, trajneri po monitoron edhe klubet shqiptare që janë ende në garë në Europë. Dje, ai ka qenë i pranishëm në ndeshjen e Ligës së Konferencës mes Dinamos dhe Pafos në Elbasan Arena. Tekniku ka parë në veprim mbrojtësin Naser Aliji, i cili është vazhdimisht pjesë e grumbullimeve të kombëtares. Por, nën monitorimin e tij janë edhe emra të tjerë, si Klevi Qefalia, i cili është përmendur vazhdimisht si një prej lojtarëve në listën rezervë në grumbullimet kuqezinj. Ardian Ismajli është rikthyer seriozisht në garën për një vend titullari te Torino, në prag të debutimit në Serien A ndaj Milanit. Sfida e parë e kampionatit do të luhet më 23 gusht dhe trajneri Abate po vlerëson alternativat për të ndërtuar formacionin më të përshtatshëm. Dilemat kryesore janë në repartin defensiv. Comert, i cili luajti si mbrojtës i majtë në treshen e prapavijës në ndeshjen e Kupës së Italisë, nuk dha një paraqitje bindëse, duke bërë që Abate të rikthejë në konsideratë mundësinë e aktivizimit të Ismajlit nga minuta e parë. Mbrojtësi shqiptar shihet si një nga opsionet më të besueshme të Torinos dhe eksperienca e tij mund të jetë e rëndësishme përballë një kundërshtari të fortë si Milani. Vendimi përfundimtar i takon Abates, por para sfidës me Milanin, Ardian Ismajli është rikthyer në garën për një fanellë titullari, me synimin për të nisur sezonin e ri të Serien A në fushë që nga minuta e parë. Borussia Dortmund ka rikthyer interesimin për sulmuesin Fisnik Asllan dhe po konsideron të dërgojë një ofertë huazimi drejt Hoffenheimit me obligim blerjeje. Gazeta e famshme gjermane Bild raporton se ylli i Kosovës është rikthyer prapë në radarin e verdhezinjve që po e shohin atë si pasuesin adekuat të Serhou Guirassy. Skenari më i mundur është tani huazimi, diçka që ka tentuar të bënte dhe Leipzigu. Asllani në anën tjetër është i gatshëm për të gjitha lëvizjet e mundshme dhe assesi s'do ta refuzonte Dortmundin. Një skenar i mundshëm, Dortmundi mund ta huazojë Asllanin me obligim blerje, në këtë situatë pagesa do të bëhej një vit më vonë. Ky faktikisht ishte plani origjinal i Leipzigut, vetë Asllani nuk është aspak kundër angazhimit te Borussia Dortmund. Megjithatë, për ta kompletuar këtë lëvizje Dortmundi fillimisht duhet të largojë Silvan i cili po kërkohet nga skuadra spanjolle e Real Betis. Asllani javë më parë ishte afër kalimit te Leipzigu, megjithatë marrëveshja thuhet se dështoi në fund shkaku që lojtari i Kosovës dështoi në testet mjekësore, por nuk ka asgjë të konfirmuar lidhur me këto raportime. Qendërsulmuesi i Shqipërisë U19, Enis Rexhepi e ka nisur flakë sezonin e ri me Stuttgartin U19, 8 gola në 3 ndeshje. Në përballjen e fundit kundër Bayern Munich të kësaj grupmoshe, talenti i kombëtares shënoi vetëm 5 gola, ndërsa sfida u mbyll 6-1 për Stuttgartin. Sikurse mos të mjaftonte manita që 18-vjeçari i shkaktoi bavarezëve, me storin e radhës në rrjetet sociale i ka prekur gjigantët gjermanë në nder. Rexhepi shfaqet para emblemës së Bayern Mynihut ndërsa tregon numrin 5 dhe ku vjen në trajtë shuplake për rivalin numri i golave të shënuar. Rei Manaj ka nisur sezonin e ri larg pritshmërive me Sivasporin, sulmuesi shqiptar zhvilloi 90 minuta edhe në humbjen 2-0 ndaj Kayserisporit, por nuk arriti të ndihmonte skuadrën të gjente golin. Pas disfatës, Manaj iu drejtua tifozëve të Sivasporit përmes një postimi në Instagram, duke shprehur keqardhjen për rezultatin. Ju kërkoj falje për këtë humbje, do të vazhdojmë të punojmë dhe do të japim gjithçka për t'ju bërë të lumtur në ndeshjet e ardhshme, ishte mesazhi i sulmuesit shqiptar. Performanca e Manajt në dy javët e para të kampionatit ka ngritur pikëpyetje për formën e tij, ai ka luajtur 180 minuta në total në sfidat ndaj Esenler Erokspor dhe Kayserispor, duke regjistruar tetë tentativa për goditje, por vetëm një prej tyre ka përfunduar në kuadratin e portës. Në këto dy ndeshje Manaj ka prekur topin 64 herë, sulmuesi shqiptar i cili pritet të jetë një nga lojtarët kryesorë të Sivasporit në repartin ofensiv, nuk ka arritur ende të gjejë ritmin e sezonit të kaluar. Pas dëmtimit që pësoi sezonin e kaluar, Manaj po përpiqet të rikthehet në formën e tij më të mirë. Edhe trajneri i Sivasporit Ismet Tashdemir ka evidentuar problemet e skuadrës në fazën sulmuese pas humbjes me Kayserisporin. Në këtë situatë vëmendja është kthyer te Manaj, nga i cili pritet një reagim në ndeshjet e ardhshme.